Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! As njëherë mos të fshih një parat në këtë vënde në shtëpi. Shumë prej nesh zhjetin mënyra nga më të ndryshmet për të fshehur parat. Ku vim puna për fshehe geniale, duke se një shqiptaret paka shumë, kemi të njëtë atë zhjidhje. Prandaj, ne kemi një listë se ku nuk duhet t'i fshihni parat tuaja. Kutit apo objektet e vogla janë vëndi me i pas sigur në bot, pasi nëse di kush vjen për të vjetër shtëpit tuaja. atëherë do të jenë gjëja e parë që do të marë. Për shëmbu kutin e bijuterive, në qoftë se nuk do i marim për para, do i marim për vlerën e tyre poshtë dy shekut ose brënda jasë të këve. Duhet thënë që të gjithë ne, të pak të njëherë në jetë, i kemi fsheur para tona poshtë dy shekut apo brënda jasë të këve. Ndo është dikur ishin vëndet më të sigurta. sot janë dërë të parat që një hajdu dhe të shikonte, e një të gjë vlen edhe brënda divanëve në stalonë. Keni parë shpesh në përfilma, që vëndi ideal për të fshehur parat janë brapa ndë një kornize ose pikture, por realisht hajdutët tashmë e din që kë vëndi që ju e konsideroni sekret nuk është aj sekret, ata tashmë shmoj kanë spulluar këtë vënd, ndo shta po me për t'i futur brënda do lapit apo sirtarëve, e po do të vepronit plotësisht gabim përveç se janë vendet ku fëmijët dëshirojnë të luajnë, ato janë edhe shënjestra e çdo hajduti. Brenda çorapeve duket një zakon i gjysheve tona. Ato i fshinin pikërisht brenda çorapeve të tyre. Por përveç faktit që këto çorape ngrisen, tashmë është një vend mjaft një i njohur për të gjithë. Mos i fshihni parat kurrë në këto vende. Shumë njerëz preferojnë që parat tyre t'i fshehin në vëndës si që shtëpia duke mos preferuar që t'i dërgojnë në institucionet për katëse për këtë punë. Për shumë këndë, banka nuk është vëndi me i sigur për të fshehur parat, nda i zidhin dy shekun, raftet e ndryshme apo kasafortat personale. Por ne ju tregojmë regojmë të të vëndet që nësikin një zjedhur për parat tuaja atë hera të konsiderojni të humbura. Dysheku është vëndi me i mirë për të fjetur, por jo për të fshehur parat, sepse është vëndi me tradicional, ku njërës në epokat të ndryshme, kanë fshehur parat, pra vëndi i parë që kontrolohet. Mos e gropos një parat në kopshtin tuaj, sepse gjastat që komshiu të shkojnë në qëtë orë të ditës, janë të më dha, asë qeste e robave apo ushqimeve. Nuk janë një vëndi sigur, madi këtu lekët mund të meren nga bimisht. Harojnë i dhe qantat e vjetra bashk me kuletat e tyre. Aty edhe mund të vidhen dhe mund të hidhen pa dashje në plehra nga mamaja juaj. Nëse me ndoni se koshat e robave të palara janë vëndi ideal, atëherë sa po keni dështuar me imaginatën tuaj Ajo e hajdutit është para jush në këtë rast. Mbra një korniza apo një pikture, duke si vënd të ndues, por realisht është më të ndues për hajdutët ose thjesht vizitorët. Imaginoni një lukundit të vogël dhe parat dalin vetë. Po ashtu mos fus një para në dollapa lapa postirtar, janë vëndi preferuar që fëmijët duan të gërmojnë dhe të luajnë. Kutit e kasafortet e vogla janë objektin do shta me i pasikur. Ajo është e vogël dhe nëse di kush kërkon ta vjetë, e mera të fa u menduar gjatë se qëfar ka brënda. Vjetë mënyra si të kursejmë parat shto ditë. Kursimi i parave është dëshira shumë personave. Në këtë ko për shumicën e njërzve të nëzirësh muajnë me parat që kemi në dispozicion, nuk është gjithmon e letë. La mirë në fakt, është nëse do të jeni, pak më të kujdeshëm, do të mund të kurseni më shumë. Ne dy të prezentojmë metodat më të këshilueshme për të zvogëluar shpenzimet tuaja dhe të jetoni mirë gjithashtu. Ndish një rrugëtimin e shpenzimeve. A i dini se sa keni shpenzuar për gjëra muajtë të fundit, pjesa me madhe e personave nuk e din, por këj hap ju shërben për të kuptuar se ku mund të kishit prerë shpenzimet. Në të kundër, rezikoni që të hargjoni për gjërat të parëndësishme dhe të mos vëshre që të tjera gjëra janë më të rëndësishme. Ndani nevojat nga dëshira. Mosti nga të roni gjërat për të cilat keni nevoj me ato që ju pëlqenj. Për të dytat, duhet të shpenzoni vetëm nëse jeni të sigur që mund t'i përbaloni. Shmangni borgjet apo kredit për shpenzime jo serioze. Ka shumë mundësi për të marrë borgje me kusht apo kredi, por ato duhen të meren vetëm për shpenzime të jarës Për ndryshe është e letë që të përfundoni në vorpullën e borgjit. Gjdo muaj hish diçka me një anë. Nëse keni një logari bankare, një ide është të derni një shumë të vogël gjdo muaj. I kushtoni vëmëndje sigurimit Sigurimi duke njësër nga makinat shpesh duke si një shpenzim i konsiderueshëm. Duhet të konsiderohoni që keni një zjedhër kompanin më serioze dhe më të leverdishme për rastin tuaj specifik. Shikoni më pak televizor. Si pas disa ekspertëve të shikon shumë televizor, duhet ushtyndë që të bënit më shumë para. Motivi lidhet me sasin e reklamave, ku ju jeni më të ekspozuar planifikoni ushimet e javës. Nëse planifikoni ushimet e të gjithë javës, mund të bëni blerje në lidhje me rethanat, duke evituar shpenzimin e parave, për gjëra që më pas nuk do t'i përdoni. Bëni listën e gjërave që do të blini dhe më pas respektojni. Blerit impulsive janë shpesh një rrug për të shpenzuar më shumë se që duhet. Të, të kesh një listë detajuar të asaj që duhet të blini u azidh këtë problem dhe ju lejon që të zidh një dyqanin që ju le më shumë. I bën një shpenzime vetëm, si pas disa studimeve, të bësh shpenzime në shoqëri, është me favorshme që të bësh bleri impulsive. Në përgjistin nuk do të jeni të fokusuar dhe ka jo që ju nevojitet, e për pasto ju do të, të shpenzoni më shumë. Pini shumë mujë, nuk është vetëm që është i shëndeti, por të pini më shumë mujë ju pengon që të blini pjetë të tjera. Normalisht që kështu, do të shpenzoni më pak. Disa këshilla si të kursin, para për një muaj. Parat nuk janë gjithë shka, po shërbim për thuaj për gjithë të gjë dhe për gjithë shka, e për këtë sa më shumë të keni dhe të kurseni, ashtë më mirë është. Nëse të ardhurat tuaja, nuk varen të rëstisht nga ju. Në këtë video, ju do të gjeni disa mënyra, njaftë të thjeshta dhe mjaftë të mira se si të organizoni shpenzimet për të kursyër sa më te për para. Si fillim, shënoni diku të gjitha shpenzimet ditore, ushimet, kafet, cigaret, biletat e autobuzove e të tjerë. Në fund të javës së parë, përcaktoni cilat janë produktet e do mosdoshme, ato që janë të përdoshme zakonisht, ato që të projnë dhe ato që nuk ju hynë në punë. Mos të të proni me libra, kinema, bileta uhtimi, apo takime, të shpeshta me misht, thjersa për të shtyrë kohën. Zgjidhni një ditë të javës në të cilën nuk do të shpenzoni as gjë, as kafe, as gjiro në supermarket, as shopping e të tjerë. Të rishni nga bankomati, a të holla sa ju duhen, dhe jo shumicën e parave që ju mund të keni në logaritë tuaja bankare. Merë një kuti kursimi dhe vendosë dhe një vetës si kusht që të pak të ditë të depozitoni në të dhe në një vlerë të caktuar, kjo do të mund të undimoj disi. Nëse do një të dëgjoni video tona që ne postojmë qëtë ditë, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bë një like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Faleminderit që e patë videon tonë. shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.